Atëherë, për sa i përket komunikimit me subjektet politike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka çuar nëpërmjet komisionierit shtetëror zoti Celi Bashi, i ka çuar një shkresë dhe partive politike dhe kuvendit Shqipërisë për të amenduar kodin zgjedhor. Çfarë krijohet një problem në këtë moment? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përpara se të bënte të gjithë procedurat për miratimin e akteve, ka bërë dhe disa dëgjesa publike me operatorët postar. Dhe operatorët postar, të cilët kanë qenë janë duke përfshirë ato lokal, siç është Posta Shqiptare, por dhe me operatorë ndërkombëtar, siç është DHL-ja, siç është UPS-i, siç është FedEx-i. Dhe të gjithë një zëri kanë ngritur një shqetësim që afatet kohore të cilat kodi zgjedhor i mundëson dërgimin e fletës së votimit dhe këthimin mbrapsh të votës të emigrantit janë shumë të ngushta. Dhe pa mundësojnë, pra mund të qojnë në limite së në vështirësi që emigrantit a kthej votën brënda afatit të përcaktuar në kodin zgjedhor. Dhe kjo është ajo kërkesë që dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është drejtuar partive politike duke i kërkuar amendimin e kodit në lidhje me afatet e regjistrimit të partive politike, koalicioneve dhe kandidatëve. Pra ato ti zgjasi. Në që se kandidatët që është afati më i fundit janë 50 ditë para datës së zgjedhjeve,